Mirë, duket se ka pasur problematika edhe sa i përket listës së Këshillit Bashkiak në qytetin e Shkodrës. Vazhdimisht atje ka tensione dhe përplasje brenda Partisë Socialiste, por do të kem Todor Gjergën në këto momente për të mësuar më shumë çfarë ka ndodhur pas publikimit të listës së Këshillit Bashkiak në Shkodër. Todor, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë. Cilat kanë qenë reagimet, zërat, çfarë po ndodh brenda socialistëve të Shkodrës tashmë në pragëve të zgjedhjeve vendore? Në fakt, Esmeralda, dua të thënë që ka pasur shumë zëra, të cilët si gjithmonë në prag të zgjedhjeve kanë ato pretendimet e tyre sa i takon përfaqësimit në këshillat bashkiak, e pikërisht në këtë rast në rastin e Partisë Socialiste, ku dua të thënë që pak kohë më parë është bërë dhe bashkimi i kësaj force politike me një tjetër deputet i cili ka ardhur nga rrallët e shtëpisë së Lirisë, siç bëhet fjalë për deputetin Agron Çela, i cili me gjithë strukturën e tij publikisht pak kohë më parë në fakt deklaroi që do t'i bashkohej Partisë Socialiste. Ky bashkim është reflektuar edhe në listat e Këshillit Bashkiak, ku duhet të thënë që në 10 vendet e para të cilat të listës së Këshillit Bashkiak të Partisë Socialiste ka pasur një numër të konsiderueshëm të mbështetësve apo personaliteteve të cilët kanë qenë mbështetës pak kohë më parë të shtëpisë së Lirisë ose më parë siç është quajtur dhe ndryshe LSI, gjë e cila ka shkaktuar jo pak reagime në qytetin e Shkodrës. Dua të thënë gjithashtu që mjaft interesant kanë qenë emrat edhe në listën e Partisë Socialdemokrate të kryesuar nga Tom Doshi, i cili siç dihet është një faktor shumë i rëndësishëm sa i takon zgjedhjeve si ato vendore, por dhe qendrore në bashkinë e Shkodrës. Duhet të thënë që në listat e forcës politike të Partisë Socialdemokrate ka pasur shumë emra socialistë, të cilët pak kohë më parë kanë qenë edhe përfaqësues ndoshta të Këshillit të Majt në qytetin e Shkodrës dhe janë parë që kanë qenë të rreshtuar në krahët e Partisë Socialdemokrate të drejtuar nga Tom Doshi. Madje në disa momente Esmeralda në fakt është bërë dhe si tip Barcelete në Shkodër, ku nëse shohim listat e Partisë së Doshit ka më shumë socialist se vetë Partia Socialiste në qytetin e Shkodrës. Po mirë, lista Partisë Socialiste mbetë në kuadrin e fjalës. E kuptoj. Todor, vetëm për të ndarë, pra Partia Socialdemokrate e Tom Doshit, sepse po e themi për referencë e njohin më mirë edhe qytetarët, dhe Partia Socialiste janë me lista këshilltarësh të ndara. Po, në fakt janë dy lista, është lista e Partisë Socialiste që përbëhet nga 52 emra cilët do të kandidojnë për Këshillin Bashkiak të Shkodrës, është dhe lista e Zotit Doshi, e cila ka rreth 37 emra, ku si që kemi parë në Këshillin Bashkiak të para fundit që janë zhvilluar zgjedhjet normale, kjo listë është përfaqësuar nga 9 apo 10 mandate në Këshillin Bashkiak të Shkodrës dhe Partia Socialiste ka pasur vetëm 10 mandate në Këshill Bashkiak në garën e fundit që pat qenë mes ku drejtuese kryetari bashkiut Voltana Ademi. Pra këtë rast ta shpjegojmë dhe njëherë me qartë. Esmeralda, bëhet fjalë për bashkimin mes deputetit Agron Çela dhe Partisë Socialiste, të cilët tashmë kanë një listë përbashkët në logon e Partisë Socialiste. Është lista e Tom Doshit, i cili ka 37 emra, të cilët pretendojnë të zgjidhen në Këshillin Bashkiak të Shkodrës. Mos harrojmë fakt që tashmë kemi deklaruar edhe një listë tjetër nga Partia Demokratike. Po, do kaloj pastaj. Po, vetëm pak, Todor, të mbarojmë me këtë dhe pastaj kalojmë në kampin tjetër, se atje ka edhe më shumë problematika. Tashmë, me qënë se socialistët qënë kanë ke lista e Tom Doshit, te lista e Partisë Socialiste kush janë? Po, paktën si pas tyre zërave skeptik, i ka socialist, por vendet kryesore në fakt janë zënë nga këto socialistët e rinj, cilët kanë ardhur rish tazi, pranë kësaj force politike me zgjedhjen e, apo më sakt me zyrtarizimin e tashmë ish deputetit, zotit Benet Beci, për të kandiduar për listën e Partisë Socialiste. Le të themi që problematikat apo zërat më të mëdha kundër kanë qenë ata të cilët nuk e kanë pëlqyer afrimin e deputetit Çela
edhe së bashku me strukturën e tij nga shtëpia e Lirisë në drejtim të Partisë Socialiste dhe këto kanë qenë ato zërat më skeptik. Por ka pasur dhe ish këshilltar në fakt që përmes rrjeteve sociale kanë reaguar duke quajtur listën e Partisë Socialiste si një listë jo përfaqësuese ku aty janë lënë jashtë emrat dhe përfaqësues nga zona e Dugagjinit, por dhe zonat e tjera të qytetit të Shkodrës, por të mos harrojmë që sipas tyre ndoshta këto janë ndoshta nuk janë dhe shumë serioze si pretendime, ka pasur dhe diferenca apo dallime fetare brenda kësaj liste, por në fakt kjo mbetet për të verifikuar, pasi mbetet vetëm në kuadrin e aludimeve. Pra, pa ardhur data 14 ka një fitues me sa duket sa i përket këshilltarëve në Shkodër që i bie të jetë Partia e Lirisë. Një pjesë antarëve i ka tek lista e PS-s, një pjesë tek lista e koalicionit Bashk Fitojmë. Në fakt, nuk mund të themi shtëpia e Lirisë, por mund të themi tashmë me emër. I fituar në këtë rast mund të dalin për krasit e Zotit Qela, të cilët, pavarësisht se kanë vetëm pak kohë që janë afruar në Partinë Socialiste, tashmë janë bërë antarë me drejta të plota, madje edhe do të përfaqësojnë këtë forcë politike në Këshillin e Ardhshëm Bashkiak. E kuptoj. Mirë, shkojmë pak në kampin opozitar, edhe atje me dy lista, tre lista, si janë listat e këshilltarëve? Të janë me dy lista, në fakt është koalicioni i cili Garon dhe Bart Spahia, kryetari aktual i Bashkisë së Shkodrës, ku janë 52 emra të cilët janë listuar për të kandiduar për Këshillin Bashkiak të Shkodrës, por kemi dhe listën e Partisë Demokratike, ku duhet themi aty janë rreth 35 apo 37 emra të cilët do të garojnë edhe ata për të përfaqësuar në Këshillin Bashkiak. Në fakt duhet themi është një listë simpatike me emra të cilët kanë përfaqësuar ndër vite Partinë Demokratike në Shkodër, janë intelektual, janë mjek, janë punojës drejtues të drejtorive në Bashkinë e Shkodrës deri vonë. Prandaj mund të kemi edhe surpriza se takon numrit të votave dhe mandateve që mund të marrë Partia Demokratike e vërtet, le të themi se nuk di si ta citoj ndryshe. Tashmë kemi të ngjarë Partia Demokratike dhe koalicioni Bashk Fitojnë. Paktën deri me 14 maj e kemi të zgjidhur. Dhe në fakt ajo që është interesante është fakti që ditën e djeshme kryetari i Partisë Demokratike në Shkodër Gjevdeta Muli ka theksuar që pavarësisht se nuk do të ketë një kandidat të partisë të unifikuar të Partisë Demokratike në Shkodër dhe do të ketë vetëm përfaqësues të këshillave bashkiak që do të garojnë, ai ka thënë që nuk do të mbështesin Bart Spahin si figurë për të drejtuar Bashkinë e Shkodrës. Ata nuk do të mbështesin fakt as Benet Becin si kryetar, por ato kanë thënë që nuk mund të mbështesin asnjë emër apo parti politike e cila mund ndikoj për të coptuar apo për të përçar Partinë Demokratike si e cilëson ai Partinë Demokratike që ai drejton, por në momentet që do të ketë një mundësi komunikimi apo nëse para zgjedhjeve do të kishte pasur një bashkëpunim me tyre, do të kishin qenë gatshëm që të bashkoheshin dhe të përkrahnin të dy figurën e Bart Spahis. Por derisa një gjë e tillë të ndoll, ato paktën sipas asaj që është shprehur kryetari Zoti Amuli, nuk do të ketë një përkrahje për Bart Spahin nga Partia Demokratike në qytetin e Shkodrës. Sa i përket koalicionit, Bashk Fitojmë, si është ndarë përbërja në listën e këshilltarëve, ka pasur pak nejsi ka gjithmonë në rastet të tila në fakt, po sa të mdhaja kanë qenë ato? Në fakt, themi drejtën kanë qenë më të vogla se në rastin e Partisë Socialiste që përmendëm pak më parë. Handikapi më i madh i kësaj partie në fakt nuk janë listat, por është kjo përçarje që nuk dihet se si do të përkthehet në vota me Partinë Demokratike, pra me Partinë Demokratike të drejtuar nga Zoti Amuli. Mund të themi që Partia e Lirisë brenda këtij koalicioni, brenda këtyre emrave të Këshillit Bashkiak në Shkodër, është e vështirë që të kërkoj pasi të gjithë përfaqësuesit e kësaj force politike, pra të shtëpisë së Lirisë, janë larguar tashmë të drejtuar nga Zoti Qela, i cili kishte gjithë strukturat dhe ju afruan Partisë Socialiste, dhe nga ato pa kontakte që kam mund të themi që mund të jenë 2 apo 3 përfaqësues, individ të cilët janë përkrahas të shtëpisë së Lirisë dhe këto do të jenë në listat e partisë e koalicionit Bashk për
të drejtuar nga Bart Spahia dhe nuk pritet që t'jen faktor apo që t'ken një rol determinues në konstituimin e këshillit të ri bashkiak. Pra, Partia Demokratike, apo më fani sëri se unë gatrova, partia, koalicioni drejtuar nga Bart Spahia, duket se ka një listë të qartë me emrat e demokratëve në fakt, bashk fitojmë, po, ky koalicion nuk ka pasur, le themi, atë zhurmën e madhe për zgjedhjen e emrave. Ato janë emra të gjithë demokrat, ka pasur figura të njohura intelektuale dhe ndoshta është ndër listat më të mira përfaqësuese të kësaj force politike ndër vite në qytetin e Shkodrës. E kuptoj. Sa i përket betejës elektorale, si duket sepse tashmë lëvizja edhe forcave politike duket se kam përshtypjen vëmendja është përqendruar në Shkodër ku do të jetë edhe gara më e fortë. Siç e kemi thënë që nga fillimi që është të paktën zyrtarizuar betejë politike në Shkodër sa i takon bashkisë, mund të themi që këtë vit do të kemi një garë, por është shumë herët për të folur për numra. Ajo që kemi theksuar gjithmonë, faktor shumë të rëndësishëm në këtë garë janë përçarja e Partisë Demokratike në dy fraksione dhe nuk dihet se si në mungesë të një kandidati do të shpërndahen ato 8000 vote të cilat në garën e fundit janë marrë nga Xhemal Bushati, kandidati i kësaj force politike në qytetin e Shkodrës, dhe duke marrë parasysh diferenca në zgjedhjet e fundit mes Bart Spahis dhe kandidatës së majt ishte vetëm 2000 vota, të bënd besosh që këtë vit me të vërtet mund të ketë garë. Por shumë rëndësishme se si do të sjellet ky fraksion i Partisë Demokratike i cili nuk ka pranuar që të mbështes Bart Spahi në këtë garë, por të mos harrojmë dhe shumë të rëndësishme në qytetin e Shkodrës është se si do të sjellet alati më i madh i Partisë Socialiste, Zoti Doshi në qytetin e Shkodrës, i cili edhe ai mund të jetë një faktor determinues për mënyrën se si do të konstituohet Këshilli Bashkiak, por dhe mënyrën se si do të qeveritet Shkodra në 4 vitet e ardhshme. Ajo që mund të themi deri në këtë moment është që kemi pasur sinjale të mira që nga Zoti Doshi, i cili ka marrë pjesë edhe në disa takime elektorale në zonën e Postrribës për të kërkuar votën dhe për të kërkuar mbështetje për Partinë Socialiste dhe për kandidatin Zotin Benet Beci, por është ende herët, siç e thash dhe pak më parë, ku duhet marrim pak sa parasysh edhe mënyrën se si do të përgjigjet, si do të përkthehet në vota afrimi i deputetit Çela pranë kampit të majt. Janë shumë faktorë të cilët këtë herë e kurzojnë dhe e themi fare mirë që do të ketë garë në Shkodër, por atë do të jetë ky rasti, hera parë në histori që do të thyhet bastioni i djathtë, është ende herët ta themi. Por nuk e morën as kur s'kishin as kandidat dot. Ka fillu fushata është ajo rubrika no comment në Euro News. Patjetër që ka filluar. Kanë zbritur në terren, kanë ndezur motorët. Patjetër që ka filluar fushata në Shkodër. Patjetër që ka filluar fushata prej kohësh, në fakt ndoshta prej një muaji, ndonë se emrat kanë qenë të pazyrtarizuar. Kemi pasur tashmë përdorin rrjetet e tyre sociale për të prezantuar takimet e tyre me simpatizantë të mbështetës, me kryetarë të grup seksioneve dhe të organizatave në rastin e Partisë Socialiste. Në të gjithë qarkun, shohim shumë humanizëm në të dyja rastet, kryetarë që afrohen tek shtresat në nevojë, por dhe kandidatë cilët shohin pikat të ndryshme të qytetit të Shkodrës se ndoshta deri në këtë moment nuk i kanë njohur më parë. Pra kemi një dashamirësi shumë të madhe, një lumturi dhe një zdi që them. Qyteti Shkodrës është thyer në shtëpinë e tyre që ndonë se në normalitet themi drejtën në të dyja rastet. Para se të bëhej kryebashkiak, Zoti Spahia nuk ka jetuar në Shkodër, por dhe Zoti Beci ka qenë me politik në Puk i zhvendosur nga Partia Socialiste, por kohët e fundit janë afruar në Shkodër për të nisur atë betejën e tyre për bashkinë e Shkodrës. Të dhurë falenderoj shumë, tashmë kam përshtypjen se palet do jenë edhe më të pranishme në fushën e lojës pasi kanë mbyllur dhe këto hallet e listave për këshillat bashkiak. Patjetër.